Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Ekspres për ditën e sotme. Do të flasim sot për çështje europiane, por po aq edhe për çështje shqiptare. Jam i nderuar që me mua në studio është ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, zoti Silvio Gonzato. Zoti Gonzato, përshëndetje, mirë se erdhët. Hello and nice to be here. Përshëndetje, është kënaqësi që jam këtu. Faleminderit shumë. Zoti ambasador, Java e Europës ka nisur, po cilat janë mesazhet kryesore që delegacioni i Bashkimit Evropian synon të përcjellë këtë vit përmes kësaj jave? The best way to summarize it is to say that ndoshta mënyra më e mirë për ta përmbledhur këtë është të thuash që Europa është hapësirë, donim të përcjellnim të imazh të Europës që është një hapësirë ku njerëzit mund të shprehin vetveten lirisht, mund të krijojnë lirisht, ata mund të dëgjojnë e të dëgjohen, e po kështu mund të diskutojnë. E kemi nisur javën e shkuar me një diskutim se çfarë do të thotë të jesh europian. U çel me një fjalë të mbajtur nga Federica Mogherini, rektore e Kolegjit Evropës dhe ish përfaqësuese e lartë për politikën e jashtme e Bashkimit Evropian, dhe ishte një debat interesant vërtet, sepse kur je në Europë ndihesh italian, kur je në Itali ndihesh veronez, po kur kam qenë në Amerikë jam ndier vërtet europian, ndihesha shumë ndryshe dhe përpiqemi të kuptojmë se çfarë është. Çfarë është ajo, çfarë na bën ndryshe në një farë mënyre. Dhe dolëm në përfundimin dhe mund të çuditeni për këtë, që të jesh europian është të pranosh kompleksitetin, që gjërat nuk janë gjithmonë bardhësi, janë ndoshta paksa më të ndërlikuara herëherë dhe duhet lejosh pikpështrime të ndryshme dhe të kuptosh këndvështrime të ndryshme. Dhe pak a shumë kjo është Europa, të pranosh që njerëzit kanë këndvështrime të ndryshme, vinë nga vende të ndryshme, por në fundit mrekullia është që ne vim në një vendimarrje të përbashkët dhe këtë e kam përjetuar gjatë gjithë jetës time. Ndonjëherë me bisedime shumë të vështira për akte ligjore, ku pikpamjet kanë qenë vërtet të ndryshme, e megjithatë kemi ardhur me një vendim të përbashkët sepse kemi ndjerë që së bashku jemi më të fortë dhe ky ka qenë mesazhi. Po kështu, donim që kjo hapësirë të ishte një hapësirë për shqiptarët që ata diskutonin se çfarë është Europa. Na i ndryshuam qasin nga viti i kaluar. Vitin e kaluar isha unë që udhtoja, flisja për Europën, ndërkohë që sot këtë radhë menduam jo. Le t'i lëm shqiptarët të flasin për BE-n e për Europën më në përgjithësi, sepse është edhe më bindse po kështu. Nëse unë flas për Europën, dikush do të thotë po bën sa propagandë, ndërkohë që ajo çfarë donim vërtet të bënim është të ofronim lirinë që ata të shprehin veten. Dhe e kemi quajtur hapësira për të qenë BE në anglisht dhe Bashkimi Evropian në shqip. Dhe mendoj që ka qenë sukses dhe vazhdon të jetë sukses sepse vazhdon dhe do të përfundojë këtë fundjavë. Sa aktivitete janë planifikuar gjithsej dhe ku? Donim të ishim transparent, kështu që bëm një thirrje për propozime. U drejtuam të thirrje artistëve shqiptar dhe morëm më shumë se sa 200 propozime për ngjarje, për shfaqje, qoftë baletja, muzike apo dhe teatri. Përzgjodhëm 11 prej tyre. Do të kemi 35 shfaqje të ndryshme në 9 qytete të ndryshme, sepse diçka tjetër që donim të arrinim ishte të mos kufizoheshim vetëm në Tiranë. Në Tiranë njerëzit janë më në kontakt me Bashkimin Evropian, por ka pjesë të Shqipërisë që nuk e din në të vërtetë apo nuk e diskutojnë se çfarë është BE-ja dhe çfarë nuk kupton për ta, kështu që i kemi sjellë në qytete si Korçë apo edhe në qyteza si Piluri, ku do të shkojë këtë fundjavë, në Durrës sigurisht, në Shkodër, në Elbasan e kështu me radhë. Jemi përpjekur në të vërtetë që të mbulojmë gjithë territorin. A ka artistë europian, sa janë ata dhe si synoni që të nxisni bashkëpunimin kulturor mes tyre dhe artistëve shqiptar? No, actually, it's dedicated to Albanian artists. Faktikisht, ju kushtohet artistëve shqiptar. Ka pasur disa raste, për shembull, shfaqja nga Ema Andrea, ku ajo interpreton me një aktore italiane, sepse ka të bëjë edhe me marrëdhënien midis Shqipërisë, Italisë, dy gra nga anët e ndryshme të Adriatikut. Ky ishte përjashtim, por në fakt donim përqendroheshim tek artistët shqiptar. Dhe është kaq mirë të shohësh që ata ishin të lumtur që ne u ofruam këtë hapësirë për të shprehur veten.
Por mendoj po kështu që është e rëndësishme të krijojmë këto ura midis artistëve shqiptar dhe artistëve nga BE-ja, kështu që si delegacion europian këtu po përpiqemi të promovojmë sa më shumë të jetë e mundur bashkëpunimi përmes Creative Europe. Shqipëria është pjesë e këtij programi dhe ai ka të bëjë me krijimin e bashkëpunimit midis artistëve nga pjesë të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe vendeve kandidate, që është Shqipëria. Është kjo një mënyrë për të treguar rëndësinë që ka kultura si mjet afrimi dhe ndërgjegjësimi për integrimin evropian? Yes, I think so. I think culture is an important component. Kështu mendoj që kultura është një komponent i rëndësishëm. Brenda Bashkimit Evropian, kultura shihet si një kompetencë përgjegjësi e shteteve anëtare, por ka një rol që luan Bashkimi Evropian në fushën kulturore, dhe është saktësisht kjo që po flisnim, krijimin e urave, lehtësimin e shkëmbimeve, lehtësimin e bashkëpunimeve, dhe pse? Sepse i kthemi asaj çfarë thash qysh në fillim. Bashkimi Evropian ka të bëjë me dialogun, me kompromisin, me të kuptuarit e këndvështrimit të tjetrit. Kështu që kultura mund të jetë një mënyrë e fuqishme për ta bërë këtë, për të kuptuar këndvështrimin e tjetrit. Por kultura vërtet është e rëndësishme, por ju e keni kuptuar që kudo ku keni shkuar në çdo qytet jeni pyetur për zgjedhjet. Zgjedhjet dhe standardet demokratike. Si vlerësoni procesin e fundit zgjedhor në Shqipëri dhe janë respektuar standardet ndërkombëtare? Yeah, I've already expressed myself. U shpreha tashmë gjërësisht në raport me zgjedhjet që u zhvilluan më 11 maj. Ndoshta është mirë që të përsëris këndvështrimin tim, që nuk është këndvështrimi im, por ai i Bashkimit Evropian për këtë zgjedhje, sepse jam keq cituar qëllimisht apo cituar në mënyrë përzgjedhëse. Më kujtohet që kam bërritur në Tiranë më 1 dhjetor të 2023-shit dhe një nga pyetjet e para që më zbër nga shtypi është pikërisht se cili ishte qëndrimi për reformën zgjedhore. Dhe më kujtohet që kam thënë shumë qartësisht që ne ju qëndrojmë rekomandimeve të OSBE Odirit. Gjatë muajve që vijuan, më kujtohet që kam përsëritur thirrjen për të zbatuar këto rekomandime për të garantuar që reforma zgjedhore që diskutohej midis partive të pasqyronte këto rekomandime. E përsëris edhe tani, i qëndrojmë analizës së bërë nga OSBE Odiri. Analiza është në zotërim të gjithkujt mund ta shihni, ende kemi përfundime paraprake, nuk I kemi përfundimtaret, jemi ende në pritje, sepse raporti përfundimtar do të përmbajë edhe rekomandime që kanë të bëjnë specifikisht me këto zgjedhje. Por përfundimet paraprake qartësisht tregojnë faktin që nuk ka qenë një fushë parapart loje dhe gjithashtu edhe tregon për një sër problemesh që janë konstatuar nga misioni. Por në të njëjtën kohë, siç e thash dje, po kështu se zgjedhjet janë administruar në mënyrë profesionale, japse vazhdoj të mbështes punën e bërë nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve dhe po kështu vazhdoj të përgëzoj bashkëpunimin që ky komision ka pasur me prokurorinë e përgjithshme dhe me SPAK-un, sepse mendoj që ishte shumë e rëndësishme që të punonin ngushtë së bashku edhe për të hetuar mashtrime të mundshme apo krime që mund të jenë kryer. Po në vlerësimin tuaj, a pati progres? Mendoj që e dini se qetjet e Odirit këtë radhë konfirmojnë të njëjtat probleme që janë konstatuar 2021-shin, kështu që këto probleme duhen zgjidhur ndaj në deklaratën e bërë nga përfaqësuesja e lartë Kalas dhe komisionerja Kos, ne I referohemi gjetjeve të misionit të OSBE-s. Ju referohemi mangësive që ata kanë theksuar dhe kërkojmë për një reformë zgjedhore që përfshin të gjitha rekomandimet e bëra deri tani dhe ato që do të bëhen këtë herë. Ne e dim se cilat janë çështjet, transparenca në financim, rregullimi I medias në internet, shpërdorimi I burimeve publike e kështu me radhë. Të gjitha këto elemente duhen trajtuar në reformën zgjedhore, e cila me qëra fjala
është diçka për të cilën Shqipëria është angazhuar të bëjë në kuadrin e vizitimeve për antarësim. Ka një udhërrëtpyes për shtetin e së drejtës, i cili përmban një angazhim të qartë për bërjen e kësaj reforme deri në 2026. Commitment to introduce this reform by 2026. Po, sa shqetësuese është për BE-n mungesa një dialogu konstruktiv mes forcave politike, sidomos në periudha zgjedhore? Look, I've always Dëgjoni, unë gjithmonë kam bërë thirrje për këtë lloj dialogu kur vjen fjala për procesin e antarësimit, sepse siç të gjithë e dinë, nuk është se them unë, objektivi i antarësimit në Bashkimin Evropian është një objektiv që ndajnë të gjitha partitë politike, e që mbështetet nga shumica e përgjithshme, do të thoja shumica dërmuese e shqiptarëve. Shqiptarët duan të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Mendoj që ky është objektiv mbarkombëtar. Nuk është diçka që duhet jetë objekti politikave partijake. Në kontaktet e mia me të gjitha partitë politike për të shihet ato të opozitës, kam theksuar faktin që për ne, për delegacionin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, ishte e rëndësishme që ata të ishin të përfshirë, të dëgjonin pikpamjen e tyre, sepse kur ndërmerr reforma, e di se cilat janë standardet, por mënyra e zbatimit të standardeve në Shqipëri natyrisht që ka dallim. Mund ta bëni në një mënyrë që nuk merr parasysh interesat e një klase të caktuar në nevojë. Duhen opinione të ndryshme, duhet një dialog politik për të siguruar që reformat të bëhen në një mënyrë që është pozitive për popullin shqiptar. Ju e prekët pak më parë, Shqipëria ka nisur zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian, po ku ndodhemi sot konkretisht në këtë proces sipas jush, Bashkimit Evropian, sepse qëndrimi i qeverisë dihet. Jemi in a place where there is a window in front of us. në një pozicion ku kemi një dritare përballë nesh, një dritare mundësie, ka dinamika pozitive, qoftë këtu ashtu edhe në Bruksel. Ka një gatishmëri nga shtetet anëtare të BE, sepse ju dini që në fundit procesi i zgjerimit, qeveriset nga shtetet anëtare për t'u angazhuar me Shqipërinë dhe për ta shoqëruar Shqipërinë në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Ajo çfarë vazhdoi të përsëris është se duhet mirëfilli të kapim këtë mundësi sepse është mjaft unike. Është një bashkim faktorësh të ndryshëm. Mendoj që duhet të vazhdojmë të kryejmë këto reforma që ka nisur Shqipëria, sepse vetëm duke ndjekur ato mund të përmbushim objektivin. Qeveria thotë se ka si synim të çelë të gjithë grup kapitujt brenda këtij viti dhe të mbyll brenda 2027-s negociatat. Është kjo realiste? Look, I bëj jehon këtu asaj çfarë drejtuesit e mi politik thonë, që do të thotë ne duam ta mbështesim të objektiv. Natyrisht që nuk varet vetëm nga ne, varet nga qeveria shqiptare dhe nga institucionet e tjera shqiptare për atë çfarë do të bëjnë për të përmbushur këto kritere të cilat janë përvijuar e të zbatojnë standardet e BE-s në mënyrë të tillë që të mund të çojë drejt këtij objektivi mjaft ambicioz. Por absolutisht për momentin shoh një prirje pozitive. Janë çelur 4 grup kapituj, edhe është perspektiva e çeljes 2 që mbeten, por për këtë edhe një herë na duhet të ruajmë këtë ritëm reformash. Më lini të them edhe një gjë tjetër. Një proces i suksesshëm antarësimi nuk varet vetëm nga qeveria, nuk është vetëm një proces teknik apo teknokrat, është një proces mbar shoqëror dhe këtë e ka thënë në mënyrë të përsëritur komisioneri Akos edhe kur erdhi këtu në Shqipëri. Kjo do të thotë që bisedimet duhet të jenë gjithëpërfshirëse, duhet të jenë transparente, që çdo sektor i shoqërisë të di se çfarë do të thotë të bashkohesh me Bashkimin Evropian, çfarë nuk kupton për ta, për shembull sa u takon avantazheve, por edhe sa u takon detyrimeve, gjërave që duhen bërë. Dhe sa realist është 2030 si vit për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Look, I always say it's good to have an ambition. Dëgjoj, unë them gjithmonë që është mirë të kesh ambicie, sepse të jep dinamizmin që ka nevojë dikush për të kryer këto transformim shoqëror. Nuk më takon mua të them nëse 2030, 2031 është realiste apo jo. Por absolutisht shoh që ka një momentum dhe absolutisht shoh që kjo mund të jetë e mundur. Nëse të gjithë kapitujt mbyllen deri në 2027, atëherë kemi kohë të mjaftueshme për të negociuar traktatin antarësimi
antarësimit dhe për procesin e ratifikimit nga shtetet anëtare. Por ka një aspekt të rëndësishëm këtu, që po ashtu na duhet që t'i bëjmë qytetarët evropian të kuptojnë se çfarë është Shqipëria sot. Shumë nga miqtë e mi që vinë më vizitojnë këtu në Shqipëri e dashurojnë vendin me qira fjalë, por nuk e dinë se çfarë përfaqëson Shqipëria këtë ditë dhe u habitën të shohin një qytet që është qytet evropian. Ju them patjetër që është. Na duhet pra ky proces familiarizimi. Ndaj kultura është po kështu e rëndësishme, sepse mendoj që kultura është po kështu një mjet për ta përcjellë të mesazh dhe për të bërë tjerët kuptojnë se çfarë është Shqipëria sot. Po, për ju europianët, kryesore, më e rëndësishme, shtyllë kyçe për integrimin është lufta kundër korrupsionit. Apo bën Shqipëria mjaftueshëm në këtë drejtim? Mendoj që operacionet e fundit që Shqipëria ka kryer së bashku me autoritetet italiane dhe me agjencitë e Bashkimit Evropian është shenjë që Shqipëria i ka zhvilluar këto kapacitete dhe Shqipëria po shkon në drejtimin e duhur. Mendoj absolutisht se SPAK-u po bën pjesën e vet të punës. Ajo çfarë duhet të bëjmë, ku duhet të përqendrohemi është ana parandaluese. Të shohim se cilat janë ato hapësira që krijohen apo ekzistojnë ende që të lulëzojë korrupsioni. Si mund t'i mbyllim këto hapësira? Nuk do ta eliminojmë asnjëherë 100% korrupsionin, por mund të shtosh kontrollet të tjera. Po kështu një tjetër element është të bindësh njerëzit që nuk duhet të pranojnë korrupsionin në jetën e tyre të përditshme. Nëse duan një shërbim, atëherë kanë të drejtën ta marrin këtë shërbim pa u dashur të paguajnë para për ta marrë atë. Mendoj absolutisht se ka shenja të qarta edhe me hetimet ndaj politikanëve të rangut të lartë se Shqipëria po e ka ndërmarrë këtë rrugtim, por duhet vazhdoj. E di që tashmë po bëhet i dhimbshëm, por kjo nuk kupton që Shqipëria po ecën në drejtimin e duhur. Po, gjithmonë ka patur kritika, sidomos nga palët politike, për institucionet e reja të drejtësisë, madje ka akuza dhe për ndikim të jashtëligjshëm. Yeah, I think I repeatedly said that e kam thënë në mënyrë të përsëritur që kjo nuk është e pranueshme, që duhet pranuar pavarësia e gjyqësorit dhe kjo lloj trysnie politike nuk ka qenë diçka që ne do ta mirëprisnim dhe ka qenë në kundërshtim në një farë mënyrë me detyrimet që Shqipëria ka pranuar me nisjen e bisedimeve për antarësim. Unë do të vazhdoj të qëndroj krah pavarësisë së gjyqësorit dhe respektimit të kësaj pavarësie të gjyqësorit. Në të njëjtën kohë, edhe institucionet e pavarura gjyqësore duhet bëjnë punën e tyre, duhet të sigurohen që drejtësia e zakonshme, sepse folëm për SPAK-un, por kemi dhe drejtësinë e zakonshme për qytetarët e zakonshëm të jetë më efektive, të jap rezultate, sepse ka kohë shumë të gjatë pritjeje, njerëzit nuk marrin drejtësinë që meritojnë. Pra, institucionet e pavarura drejtësisë kanë tashmë përgjegjësinë të sigurohen që gjykatat të kenë personelin e duhur, që procedurat të modernizohen në mënyrë që afatet të shkurtohen dhe që më në fund njerëzit marrin drejtësinë që meritojnë. Ju i përmendët qytetarët, po cili është mesazhi juaj për qytetarët shqiptarë që e ndjekin me interes dhe me mjaft dëshirë procesin e integrimit, e mbështesin atë me mbi 90% dhe ndonjëherë ndjehen të zhgënjur për ritmet e tij? The message I have is guys, this is real. Mesazhi që kam është kjo është reale dhe ndihem te i mase i privilegjuar të jem ambasador i BE-s në këtë pikë në kohë sepse e di që keni pritur për një kohë të gjatë dhe e dim që ju kemi lënë të prisni sepse ishin përqendruar në çështje të tjera, ndoshta çështje të brendshme me Brexitin e me krizat tjera ekonomike e financiare, por tani është reale dhe tani mund ta shoh edhe në Bruksel, shtetet anëtare janë aty, janë të pranishme, janë të gatshme të ndihmojnë, janë të gatshme të mbështesin. Sigurisht, kjo do të thotë që ju duhet të dyfishoni përpjekjet për të modernizuar Shqipërinë, për ta sjellë në standardet europiane dhe kjo kërkon të gjithë shoqërinë. Mesazhi im sidomos për të rinjt është: sjellni talentin, aftësitë këtu në Shqipëri, ndihmojeni Shqipërinë të bëhet Shqipëria në Bashkimin Evropian për të cilën të gjithë ëndrrojmë. The Albania in the European Union that we all dream of. Zoti ambasador, faleminderit që ishit në Radio Televizionin Shqiptar sot. Faleminderit, ishte privilegj. Ishte ambasadori Silvio Gonzato, ishte Ekspres edhe për ditën e sotme, bashkë miru takofshim.